Zemrën tënde e mbaj me vete. Nga Cummings, shqiptoi Fasli Haliti, interpreton Artemis Prifti. Unë e mbaj me vete zemrën tënde. E mbaj atë në brenda vetes. Nuk e ndaj kur atë. Ku shkoj unë, vjen edhe ti, e dashura ime. Çdo gjë që bëj unë, e bën edhe ti, e dashura ime. Nuk i trembem fatit, sepse fatimi e ti, e ëmbla ime. Unë nuk e dua botën, sepse bota ime më e bukur, më e vërtet, i e ti. Ky është sekreti ynë i thellë. Rrënjët e të gjitha rrënjëve, buisin të gjitha sythat, dhe qiell i qiellve, e një pemë që quhet jetë, që rritet lartë për pjetë, si që shpreson shpirti dhe mendja fshe. Kjo është çudia që ndan yjet. Zemrën tënde unë e mbaj me vete. Unë e mbaj në veten time.